Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka paraditën e së martës ka qenë në Shkodër për të inspektuar punimet që po bëhen në stadiumin Loro Boriçi. I shoqëruar nga drejtori sportiv i klubit Vllaznia Armir Grima, ai ka parë gjithçka po bëhet në këtë impiant sportiv. Në komunikim me mediat, kreu i FSHF-s ka bërë ditur edhe një herë se është i kënaqur që ky investim bëhet në këtë qytet dhe po ashtu ka theksuar se me Bashkinë e Shkodrës nuk ka asnjë mosmarrveshje sa i takon çështjes së kontratës së stadiumit. Po, besoj se kanë qenë gjëra të domosdoshme të profilit ndërtimit të gjitha ato proces. Ndofta e paparashikuar ishte edhe gjendja e tribunës ekzistuese, e cila kërkoi shumë do një ndryshim projekti për përcjelljen e saj. Tashmë çdo gjë është e qartë dhe programi është i qartë dhe puna do vazhdojë deri në përfund. Ne kemi bërë një propozim për një marrëveshje bashkisë Shkodrës në një lloj mënyrë marrëveshja është formale, sepse ne mbështetemi me fonde nga UEFA dhe UEFA don di pse ne investojmë në Shkodër. Atëherë arsyeja që ne dhe na kërkon një marrëveshje për këtë investim. Dhe i vetmi kusht që ka marrëveshja jonë është që ekipi kombëtar të vitë luajë në Shkodër pa shpërblim për një periudhë 20 vjeçare. Por mua nuk është shumë e rëndësishme 15, 20 apo 30. Po të isha kryetar bashkie do ta kërkosha përjetësisht që kombëtarët luajnë në Shkodër. Ne nuk kemi asnjë interes prodhuesie, mbi asnjë investim që bën Federata Shqiptare e Futbollit. Interesi jonë është të përmirësojë infrastrukturën sportive, siç po ndodh në stadiumin e Shkodrës dhe besoj se do jetë më shumë e interesuar bashkia që kombëtarët luajnë në Shkodër se sa ne. Unë nuk besoj se ka pika për kombëtar. Në atë marrëveshje, bashkia apo specialistët e bashkisë kanë bërë disa ndryshime të cilat, duhet parë. Një detaj është që nëse bashkia na dorëzon ne stadiumin të dëmtuar, ne duhet ta riparojmë me shpenzimet tona. Nuk ka shans që ne kemi më fonde për të investuar. Ne duhet ta mirëmbajmë ne kur luajmë kombëtarë dhe ta dorëzojmë siç e morëm, dhe në të njëjtën mënyrë ta marrim të padëmtuar. Pas vizitës në stadium, presidenti Duka mësohet të ketë zhvilluar një takim edhe me kryetarin e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, Xhemal Bushati, për të sqaruar çdo gjë sa i takon problemit të stadiumit. E rëndësishme tashmë për gjitha palët është ky impiant sportiv të përfundojë sa më parë, si në të mirët vllaznisë, ashtu edhe të kombëtarës shqiptare.